ndoshta është momenti më emocionant për mua në ratë parë si Gjergj Lega. E them sepse i ftuari i nderit i takimit ton të parë nuk është thjesht një titull mjeshtri i madh. Më ka rritur mua, ka rritur brezin tim, që nga humori i tij, po mbi të gjitha nga mirësia e tij. Shumë shpesh e kemi dëgjuar fjalën thjesht artist i mirë ose i madh duhet të jesh njerëz. Rallë herë kjo është vërtetuar. E po, mishërimin e këtyre dy degve të rëndësishme të rritjes profesionale dhe të rritjes njerëzore, unë e mishëroj sot. Dhe emocionin më të madh do ta kem gjatë puntatës me këta dy njerëz që kanë ftuar. Kam nderin t'ju prezantoj mjeshtrin e madh dhe mikun tim, Roland Trebicka, dhe bashkëshorten e tij, zonjën Violeta Trebicka. Nder që ju kemi në programin tonë. Faleminderit. Dhe si e do tradita shqiptare për njerëzit e mdhenj dhe që janë shqiptarë të vërtet, bukë e krip e zemër. Ju lutëm fejni kamarierit në sjeli tre gota verë nga jo e mira, se do zjatemi pak, edhe goja në thajet, kur flasë. Nuk e haroj kur premierën e natës 12 kur ju kam parë. Dhe unë kam qenë një djalosh shumë i ri që kisha filluar muzikën dhe kur daja im që kisha bërë muzikën më prezantoj me juve. Juve unë jam i bindur që se mbani mend se kanë kaluar shumë vjet edhe më tha Roland Trebicka, ju më keni kapur nga faqet, akoma ndjeja atë, e kërën të keqen gjagje sa i bukur je. Nuk e haroj sa të vdes. Faleminderit. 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 Është e bukur se vera është italiane e solën me kostum popullor. Dhe kjo ka të bëjë dhe shumë me emisionin tonë. Unë desha t'ju pyes pikërisht, si mund të ndihet një artist si ju, në momentin e dim nëse ndihet në bas një premiere, po si mund të ndihet sot, në bas më shumë se 4 dekadash, artist, dhe për një moment shikon çfarë ndodh me artin që i ka bërë dikur, dhe ai vetë nuk është më, nuk, për shumë arsye nuk do t'jetë pjesë marrëse e teatrove. Si ndjeni ju sot kur shikoni atë që ju keni bërë para pak kohë? Shiko, Gjergj, në ratë parë njërë, sinqerisht, jo thjesht për një zakon ose një shu, po sinqerisht duhet të falenderoj dhe jam e ndjej vetën shumë mirë, ndjej më shumë ratë, dhe të falenderoj sinqerisht që po rikthehem diçka mas një pauze jo të këndshme, po rikthehem përsëri në profesionin tim duke bërë këtë bashkëbisedim. Dhe më vjen mirë që këtë bashkëbisedim e bëj me ju. Që po e bëj me ty këtë muhabet, për arsye sepse mendoj që do të jetë një bisedë shumë interesante, besoj. Bisedë këndshme, bisedë lirë, jo me ju sidomos. Faleminderit, po. Me ju, me ty sidomos. Ndihem mirë, ndihem mirë dhe më vjen sinqerisht më vjen shumë mirë, pavarësisht se thash kam një vit e sa që jam shkëputur diçka, por kthimi po vjen natyrshëm. Kthimi po vjen përsëri atje ku e kam lënë. Nuk desha që të largohesha nga ky profesion i bukur që të gjithë e duam, po jo çdo kush e bën. Shumë e bukur. Të largohesha në mënyrë të dhunshme. Të largohem atëre kur unë ta shoh të arsyeshme që të largohem. Dhe besoj se kam aq forcë, aq dashuri nga gjithë miqtë e mi, nga gjithë spektatorët që unë do të ikë atëre kur ta shoh të arsyeshme. E bëmi e gëzuar një. Gëzuar një, mirë se na erdhe. A gëzuar. Në ambient të shqiptariatës. Gëzuar. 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 Gëzuar me juve atje. E di që ke premier, ke emocion, po më shumë fare. E shiko, se a kjo po mendoj që o t'i themu, pas e po. Nuk jo themë, pësë gëzuar. Kjo? Unë pregatita vet një insert. E kam pregatitur vet me zërin tim. Me informacionin pa lexuar gazetat, që kam unë për ty, edhe unë të ftoj ta ndjekësh, ta kthej një çik këtë dhe kam si edhe kompjuterin tim këtu. Zonjë, ju e shikoni, besoj. Po. Ky është inserti që unë kam përgatitur për juve.
Rogan Trapicka lindi në Korçë në vitin 1927 dhe nga vendilja e tij e dashur ai mori virtytet më të çmuara për një artist, kulturën korçare dhe thjeshtësinë, virtyt që e veçoi artistin e madh nga kushdo tjetër. Edhe tani që po përmendim vendilin e tij, me siguri ai po mallëngjet dhe kujtimet po marrin në udhë. Karriera e tij fillon me rolin e Kostës në filmin Debatik, shumë i vogël, në vitin 1961. Ndoshta që këtu, edhe pse akoma fëmijë, e ardhmja e tij ishte vendosur, jo vetëm nga publiku, por edhe nga ata që më pas u bën kolegët e shokët e tij më të mirë. Humori spontan, i cili i buron dhe në momentet më të vështira, e ndoqën aktorin që në kohën e shërbimit ushtarak, ku punoj si aktor në estradën profesioniste të ushtarit. Vitet në këtë tru profesioniste ishën për Rolandin stazhi nevojshëm që i hapi më pas rrugën drejt teatrit popullor, sot teatri kombëtar. Aktorin e madh e shohim më vonë në rolet realizuara mjeshtrisht në disa nga filmat shqiptar që lanë gjurmë në kujtesën tonë, si dhe u bën thesar i arkivit shqiptar. Mund të përmendim Ëndër për një karrige, koncert në vitin 1936, Radio Stacioni dhe Binarët, u bë antar i trupës teatrit kombëtar në vitin 1971 dhe punoi aty deri në vitin 1999. Në vitin 2002, për rolin erojes të Mbreti Pavlesë, Trebiska ishte kandidat për çmimin aktori më i mirë mbështetës në festivalin ndërkombëtar të teatrit eksperimental në Kaj. Rolandi njihet nga të gjithë kolegët dhe jo vetëm si një njeri me zemër të madhe e si profesionist i vërtet në punën e tij prej më shumë se 4 dekadash. E rrallë për një artist është edhe marrëdhënia e shkëlqyer që ka ai me familjen e tij, ku zemrat rrahen si një zemër e vetme. Vajzat e tij thonë që kemi babain më të mirë në botë, ndërsa një nga nipat e tij, Aleksi, na thotë se më shumë nga të gjithë dua gjyshin tim. Edhe në situatat e vështira të jetës, Rolandi pati fatin e madh që dashuria që e rrethon nga do të ishe kura e tij më e mirë, normale. Ai gjithë jetën e tij fali dhe po fal vetëm dashuri. Për meritat e tij të padiskutuara, Roland Trebicka u nderua nga Presidenca e Republikës me çmimin mjeshtër i madh. Se kur ndonjëherë ky çmim ka qenë kaq domethënës, sepse Trebicka nuk është vetëm mjeshtër i madh i skenës, por është mjeshtri më i madh i mirësisë dhe njeriu të mrekullueshëm që ne të gjithë